Kryeministri Dimitar Kovacevski priti në vizit zyrtare, të parën në vendin ton, Kryeministrën e Finlandës Sanna Marin. Tem kryesore e bisedës ishte nisme e Finlandës dhe Suedis për të barantare të plot të Aleancës Veriatlantike NATO. Kryeministri Kovacevski tha se Maqedonia e Veriut e mbështet këtë nismë dhe ka autorizuar ambasadorin e vendit në NATO që të nënshkruaj protokollet e antarësimit të Finlandës dhe Suedis kur të vije koha. Megjithatë, Kovacevski tha se megjithatë duhet të merren parasysh të gjitha shqetësimet e vendeve antare të NATO-s lidhur me antarësimin e mundshëm të Suedis dhe Finlandës. Severna Makedonia e Finska... Maqedonia e Veriut e përkra politikën e dyerve të hapura të NATO-s. Edhe si kryeministër gjatë vizitës sime në NATO, hapur e mbështeta nismën e Suedis dhe Finlandës për antarësim në NATO. Shpresoj të dy vendet sa më shpejt të bëjnë antare, edhe pse njëkohësisht duhet të merren parasysh të gjitha shqetësimet e të gjitha vendeve antare të NATO-s. Kryeministra finlandeze Sanna Marin nga ana tjetër tha se antarësimi i tyre në NATO do të jetë shumë e rëndësishme për sigurinë e gjithë kontinentit evropian, por edhe mesazh për Rusinë se ndikimi i tyre nuk ka vend në Evropë. We are both ready to take a new and important... Finlanda dhe Suedia duhet së shpejti të bëhemi aliatët tuaj në NATO, që do të jetë shumë e rëndësishme për të gjithë ne. Kjo do të jetë shumë e rëndësishme dhe për marrëdhëniet bilaterale mes Finlandës dhe Maqedonisë së Veriut. Në kohën kur Rusia po bën luftë brutale ndaj Ukrainës, është e rëndësishme ta themi qartë dhe zëshëm se në Europën e sotme nuk ka hapësirë për ndikimin rus. Dy kryeministrat folën edhe për procesin eurointegrues të Maqedonisë së Veriut, për çka kryeministra finlandeze shprehi mbështetjen e plotë për hapjen e negociatave mes Bashkimit Evropian dhe Maqedonisë së Veriut.